Java e fundit ka shënuar dhe pikon i lundrimit të utarve me traget nga Italia në drejtë të Durësit. Mjetët të lundrimit të linjeve bari Durës dhe në kona Durës, për sa jave kanë transportuar më shumë se 25.000 utarë dhe rrëth 6.000 automjetët. Të dhe e të marë nga autoriteti për të ari Durësit, dëshmojnë qarë se tani fluks i utarve ka rritur kulmin. Përgjatë një jave, tragetet ka lundruar me kapacitetet të plota, nërko që shoshrit e lundrimit, me objektivin për të përbaluar fluksin, kanë shtuar dhe numën e mjetëve dhe tare të verë në punë. Si pas të dhënave nga autoriteti për të arritur dursit, ajo që bie në sy është drejtimi vetëm në një kraj fluksit. Pjesa dërmuese e udhëtarëve kanë vetëm hyrje. Numri i atyre që largohen nga dursi në drejtim të Alis është shumë herë më i vogël. Gjatë kësaj jave, nga dursi u larguan në drejtim të vendit për të drejtë atletik vetëm pak më shumë se 6000 udhëtar, të shoqëruar nga rreth 1000 automjete. Ky fluks pa dyshim që shoqërohet dhe me probleme në portin e Durrësit, pasi si udhëtarët ashtu dhe automjetet duhet të nishtrojnë procedurat e kontrollit. Megjithëse më sot se deri tani, masat e përforcuara kanë funksionuar. Në një kohë që shoqëritë e lundrimit kanë shtuar numrin e trageteve, institucionet e ndryshme që veprojnë në port kanë rritur bashkpunimin, duke kryer shpesh veprime të përbashkëta. Në këtë mërë kontroli policor dhe doganor i automjetëve kryet i njëherëshëm duke shmangur priti e gjata. Një kosisht të dështimi i numërit të sporteleve për përpunimin e dokumentacionin të lutarve ka dhe në e në vetë pozitiv. Por të i dursit ka vitet e shme që në muajt korrik gusht dhe dhejtor janar për badet me fluksin e shtuar të lutarve, por eksperienca fituar ka bërë që problemet të vinë gjithë një në ullje.